tha, mund të ketë konflikt, nuk është çështja se nuk mund të ndërrymë dhe ta fitojmë, por pasojat do të jenë katastrofike për botën. Tash dukin me këto shërbimet sekrete këto apo se ka bindë? Është shumë interesante, në 4 shtator, mendonin që të krijonin një brigadë për ta dekapituar këtë. Për ta vrarë brenda Koreas Veriut. Dhe kanë qenë pikërisht sovjetikët, rusët, të cilët duke kuptuar sistemin thanë që edhe po tiki lideri ti është vetë administrata, po, që tha, edhe ajo që tha, që do të veproj për një kohë, që këshu nuk mund pra të zgjidhet problemi. Pra nuk është zgjidhje vetëm me eliminimin e ti. Edhe pandaj të tërë fuqit duke përfshirë Federata Ruse. Se mund të kishin zhdukur Amerikanët, brënda teritori. Kanë kërjuar në 4 shtator Korea e Veriut. Korea e Jugut. Korea e Jugut. Brigad. Do më thënë e gatshme që në kohën e konfliktit e ka gjithë shtypi botëror. Të futet brënda... Të futet edhe të jetë primare, do më thënë, eliminimi liderit. Dhe përgjigja e rusëve... Liderit suprem. E suprem. Përgjigja e rusëve ishte... Tani për kuriozitet të themi diçka. Shikoni sistemin, edhe në qofë se i eliminuar, të ata do vazhdojmë për inerësi. Korea e Veriut ka trupat, besoj më ndimam pak edhe zotin lirë, ka trupat speciale më të mira që mund t'i ketë